Udhimi ynë Serradhe do të ndalet në Tropoj. Kemi marrë këtë traget në Koman, jemi duke përshkuar liçenin e Komanit, ndalesa do të jetë në Fiers. Një udhim rreth 2 ore 15 minuta, me zgjelbërimit freskis dhe qetësis. Rrethi Tropojës gjendet në skajin verilindor të Shqipërisë me një sipërfaqe prej 1043 km2, përbohet nga bashkia e Bajramsurrit dhe 7 komuna. Bukuritë natyrore si Lugina e Valbonës apo Mali e Zercës, i cili renditet si i dyti më i lartë në vend, e bëjnë zonën si një nga pika turistike malore më interesante të vendit tonë. Por këtu gjenden edhe pjesë të trashëgimisë sonë kulturore. Ndër figurat e njohura të kësaj zone është Mit Sokoli, heroi kombëtar dhe luftëtar i lidhjes shqiptare të Prizrenit që i vuri gjoksin topit armik në betejën e Slivovës më 1881. Në Bujan mund të vizitohet kulla ku u lindë e u rrit. Afro 3 km nga Bajramsurri mund të shikohet kanioni i Shoshanit. Një tjetër pikë interesante është liçeni i Xhemës, i cili gjatë periudhës së dimrit arrin deri në 4 metra thellësi. Rreth 25 deri në 30 km nga Bajramsurri, gjendet parku kombëtar i Valbonës, i cili me 8000 hektarët e tij zë një pjesë të mirë të Alpeve Lindore. Në këtë luginë ndodhen fshatrat e Dragobis, Valbonës dhe Ragamit. Në të dy anët e luginës ngrihen malet, të veshura me bimësi, ndërkohë që në majat e tyre, bora qëndron e pashkrirë gjatë pjesës më të madhe të vitit. Në këtë zonë gjenden hotele. Ndërkohë që banorët kanë vënë në dispozicion të turistëve edhe hanet, shtëpi karakteristike të vendit. Ky këtu është fshati Ragam. Më pëlqen këtu, është gjithçka e paprekur. Është tërësisht një rikthim në natyrë, gjë që më pëlqen. Është një vend shumë i mirë për të pushuar, me kushte shumë të mira, me ushqim shumë të mirë, me ujë të ftoftë. Dhe karakteristika është që historikisht populli Valbonës kur nuk ka vujt nga smundjet e mushkërive. Këtu mund të bëjnë shëtitje në ajer të pasër për të njohur me terrenin sa të ashpër, po aq edhe të bukur të zonës. Për mua është hera e parë që vinë këtë zonë, është kamet i mrekullum sa po kam rrit. It's a really beautiful place, it's full of nature. Është një vend i bukur, gjithçka natyrë, natyrë e virgjër, më pëlqen vërtet. I really like it. Është një zonë shumë e bukur, ajri është i pasër, uja është i mrekullushëm, edhe kamet shumë i knaqëm. Banorët e zonës ofrojnë guida për ekskursione që mund të bëhen në këmbë apo me kuaj. Një ndër shëtitjet më interesante është ajo drejt burimit të lumit Valbon, për shkak të terrenit apo gjallësave, është e këshillueshme gjithmonë pranie banorit të zonës. Duke u nisur nga fshati Ragam, pas një ecje nëpër luginë për rreth 30 deri në 45 minuta, mbërrihet këtu në ujvarën e burimit të Valbonës.
Prej këtej lumi Valbon, i konsideruar si një ndër më të rëmbyeshmit e Shqipërisë veriore, rrjedh për 50 km për të derdhur më pas në liçenin e Komanit, pikërisht aty ku nisëm udhëtimin tonë.